Dhe është parë domosdoshmëri që të kemi disa kufizime të lëvizjes, kemi disa kufizime në pjesën e ndarjes e hapsinave, qoftë ato publike dhe qoftë private, kufizimit numër të lëvizjes njerëzve. Fatkeqësisht ka ekzistuar një pakt edhe në hapjen që është bërë pe një qershorit edhe me gastronomin, nuk është respektuar dhe kjo është si pasoj tash edhe e rritjes numrit të infektuarve, ne jemi detyru, si pas rekomandimit të Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike, i kemi propozu qeverisë, qeveria ka qenë e shqetësuar, sa i përket rritjes e numrës rasteve dhe menaxhimit të këtyre klinika, kështu që këto masa janë lehtësuese për ata të cilët dëshirojnë të respektojnë për me rujtë shëndetin e tyre. A është çështje dëshira ose është çështje obligimi tani, sepse çfarë ata që çfarë bëhet me ata që nuk i respektojnë? Masat janë obligative, nuk ka po mos të ishin obligative, nuk do të quheshin masa, janë masa kufizuese, cilat duhet të respektojnë çdo individ dhe çdo institucion. U tha bartja maskës mos bartja maskës ministër të jetë vepër penale. Po tash unë nuk mund ta kualifikoj dhe ne do të shohim. Ne jurist me profesion e dini këtë situatë. Vepër penale është nëse ti me qëllim e infekton tjetrin dhe e shpërndan infeksionin. Domethënë, maska është detyrim, cilën një person i infektuar nuk duhet t'ia lejoj vetes dhe nuk ja lejon ligji mbi parandalimin e sëmundjes ngjitse ta infektoj tjetrin. Prandaj kjo është situata për cilën neve po kërkojmë zbatueshmëri te këtyre masave. A japim pak hapësirë kamermanit tutëm që futet? Po, tutëm, sepse jemi në transmetim drejt për drejt, si me ende gati gjithë ekspedita që futëm i brenda. Pra jemi drejt për drejt nga klinika infektive. Po, doktoresh, tutëm. Pacienti para plakësh disa